Kosovë është një zonë vogël, një vend i vogël, edhe na në bazë hartës së shtrirjes së virusit e shohim që faktikisht secila, pothuajse të gjitha komunat tashmë kanë regjistruar raste me COVID-19. Dje kemi pasur edhe komunat të reja që më parë nuk kanë pasur raste, siç është shembull komuna Deçanit dhe do jemi në presim që secila komunë do të regjistrojë raste. Nuk ka ndonjë karakteristikë të veçantë midis një komune dhe tjetrës. Shumica prej tyre do ta kenë do të thotë pak a shumë të njëjtën trase të trajtimit të rasteve, të njëjtat probleme, kështu që në këtë kuptim nuk mund të aplikohen masa shumë veçanta për një komunë, po e për tjetrën jo. Kështu që në këtë aspekt nuk ishin bërë shumë dallime dhe ministria nuk është se nuk ban kontaktet për përditshme me komunat, me kryetarët e tyre, dhe është shumë evidente dhe shumë i njohur fakti që tashmë po ekziston një lidhje mirë midis institucioneve qendrore dhe atyre lokale, sepse preokupimi në këtë rast është i përbashkët e preokupimi kryesor tash është si ta parandalojmë përhapjen e mëtejme të virusit korona COVID-19.